Do shkojmë tani dhe do lidhemi nëpërmjet platformës Skype me dy analistët e njohur, zotin Ermal Hasimia dhe Namil Lapardhan, me të cilët do flasim për situatën më të fundit në Partinë Demokratike, apo shkojnë palët drejt një bashkimi apo jo, dhe më kryesoria mbi çfarë kosto dhe a ka moral ky bashkim që me shumë gjasa pritet të ndodhi. Zoti Hasimia, të përshëndes. Jemi drejt për së drejti. Namir, të përshëndes. Përshëndetje. Po filloj me ju, Hasimia. Si keni parë gjitha këto diskutime dhe me shumë gjasa palët do të shkojnë drejt një bashkimi për të patur kandidate për bashkët në zgjedhjet lokale? Për momentin jemi akoma te shenjat. Kështu që duhet parë se si do të materializohet ky lloj vullneti. Besoj që gjithsesi ka ekzistuar që më përpara, por tashmë ndoshta ka ardhur momenti kur janë pjekur gjërat, edhe është kuptuar pak a shumë nga të dyja palët që në këtë mënyrë të përçarë asnjëra pjesë e PD-s nuk fiton asgjë. Që ka qenë një proces plotësisht i pritshëm. Gjithë dilema ka qenë a do të kolaborohet njëra pjesë nga tjetra, do të asimilohet nga tjetra, apo thjesht do të kemi një bashkim, si thosh, me një status të veçantë të dyja pjesëve, ose pak në të asaj që mund të ishte minoritare, pakic. Kështu që për momentin po shikojmë që ka një lloj vullneti, pas gati një viti tashmë, do të thënë, krize e fortë në PD, dhe unë shoh si diçka pozitive. Ajo që mungon në gjithë këtë histori, pastaj është çështja e vlerave dhe parimeve. Sepse diskutimet që po bëhen janë diskutime teknike, janë diskutime për njerëz, për kandidat, për zgjedhje etj. Por nuk janë diskutime mbi bazën në një platforme, në një programit caktuar ose i desh. Mirë, do të dalemi edhe atje. Po deshe një koment të parë. Na mirë, ti si e shikon gjithë situatë që me shumë gjasa, si që thonë edhe palve, jashtë kamerave të shkojt drejt një unifikimi? Nëse do të më lejoni të vazhdoj atë ku e la zoti Hasimia, do më thënë, unë mendoj që Partia Demokratike nuk ka nevoj për një bashkim mekanik, ashtu si kurse Shqipëria nuk ka nevoj për një aliancë të dytë qelbësirash, nëse do të parafrazojat e thënien e famshme të vitit 2013. Për qenë korekt, deri në fund, edhe palët vetë nuk po flasit për bashkim, në kuptim klasik të fjales, le të themi, por po flasim për një bashkëpunim me objekt specifik që janë zgjedhjet lokale edhe për vetë karakterin e tyre vendor. Në gjykimin tim ka vetëm një negociat dhe ajo duhet të jetë negociat substanciale që mund të bëhet vetëm mbi dy rrafshe, së pari në rrafshin moral dhe së dyti në rrafshin e legitimitetit. Pra, në rrafshin moral, mendoj dhe gjykoj që duhet të mbahet përgjegjësi për ato që janë thënë dhe për ato që janë bërë gjatë kësaj periudhe thuajse një vjeçare. Duke sigur janë harruar këto, na mirë. Po pra, pa tjetër, prandaj mendoj që nuk mund të ketë negociat pa rrafshin moral dhe pa rrafshin e legitimitetit. Pra duhet mbajtur përgjegjësi për të gjitha këto, si pasojë kujt janë dhe përse ka ndodhur. E para, këtë e dyta në rrafshin e legitimitetit. Gjë që do të thosë se duhet përcaktuar qartë se lëvizja e zotit Berisha ishte kundër Partisë Demokratike, ai sulmoi institucionet e Partisë Demokratike, krijoi institucione paralele. Këto institucione nuk mund dhe nuk duhet të njihen në gjykimin tim. Ndërkohë, zoti Hasimia, ulja në tryezë me zotin Berisha, a e bën atë njohje të si kryetar de facto, sepse de jure procesi është në gjykat. Dhe i kam parë edhe palët, janë përpjekur t'i lexojmë me streshave, diskutimi fillimisht ka qenë që nuk do ulemi në negociata me zotin Berisha, duhet bëj një hapas. Tani negociatat kanë shkuar atje ku palët, sidomos pala tjetër me zotin Helibej, kërkojnë kandidat fitues, pra jo kandidat të cilët vinë vetëm nga pjesa e foltores. Po një zoti Berisha de facto si kryetar i PD-s? Kjo nuk është thënë akoma, po është vërtet që në një farë mënyre e implikon këtë lloj supozimi. Kështu që duhet parë. Megjithatë, problemi është në raport me atë që tha Namiri pak më parë. Problemi është në qoftë se njëra nga palët ka pozicione përjashtuese. Thjesht po analizoj në mënyrë ftoft, nuk po them asgjë që a jam dakord apo është pozitive apo negative. Në qoftë se njëra nga palët ose të dyja mbajnë pozicione përjashtuese, është vështirë që të kemi një lloj bashkëpunimi, jo më pastaj bashkimi midis të dyja. Do më kulloj procesi nuk ka për të bërë dot në qoftë se do të nisim me dënim të asaj, me dënim të foltores, ose në qoftë se do të vazhdoj me dënim të
që foltorja mund t'i bëj pasaj pjesës tjetër në një mënyrë ose një tjetër, përveçse se Zoti Basha tashmë nuk është më në kryet PD-s. Kështu që ky është problemi, unë e shoh shumë vështirë pastaj që të në pozicione të tilla që të ketë bashkëpunim, se është e qartë që Zoti Berisha vështirë që tani të lëshoj armët në tokë dhe të shkoj në shtëpi dhe të shijoj pensionin, pasi ka arritur atë çfarë ka arritur në gjithë të kohë. Do të thënë nuk po vlerësoj, nuk po them a është gjë e mirë apo është gjë e keqe, dhe un kam idenë time për këtë, po është mohabet tjetër, por thjesht më duket e pamundur që të realizohet. Domethënë nëse dy palët vendosin që të diskutojnë përfshirë për kandidat për bashkët, e vetmja mënyrë që kjo të funksionojë është në mënyrë implicite ose eksplicite duke pranuar pozicionin e secilës. Një, pushtetin de facto, marrjen e pushtetit de facto në Partinë Demokratike nga Berisha, dhe dy, një lloj statusi të veçantë, të mbrojtur me të drejta specifike të fraksionit tjetër pastaj që në këtë rast përfaqësohet nga LiBE-i. Na mirë. Konsolidohet Zoti Berisha në kryet PD-s edhe de facto, pasi de jure është proces gjyqësor, por është shumë e rëndësishme edhe kjo fitore de facto për të. E kuptoj këtë pjesë, por unë i qëndroj asaj që thash, domethënë duhet negociata pa kushte, por e ndërtuar mbi parime. Domethënë kushtet duhet të jenë vetëm parimet dhe mbrojtja e vlerave të së djathtës në gjykimin tim. Për sa kohë që Zoti Berisha qëndron në të njëjtat pozita të ngurta, për sa kohë që grupi rreth tij, domethënë qëndrojnë në të njëjtat pozita për sa i përket autoritetit të Zotit Berisha, i cili duhet, nuk duhet lënë pa përmendur dhe nuk duhet lënë në harresë. Është, po themi, është zanafila e të gjithë shernajës në Partinë Demokratike, nuk mund të ecë përpara. Unë gjykoj se vetëm një parti demokratike e djathtë, një parti euroatlantike, domethënë i nevojitet palëve brenda PD-s dhe palët duhet luftojnë për këtë pjesë, por mbi të gjitha i nevojitet vendit. Nëse palët do vënë te ky lloj bashkimi mekanik pa asnjë lloj analize ose pa asnjë lloj reflektimi për atë çfarë ka ndodhur dhe për palët, domethënë zanafillore të këtij konflikti, atëherë 6 marsi e tregoi që Partia Demokratike së bashku dhe me aleatët e saj nuk mund të shndrojë dot në alternativë dhe në majorancë përballë pushtetit të Edi Ramës. Megjithatë, kjo më duket pak e përgjithshme. Pra duhet të flasim në terma pak më konkret, pasi negociatat kanë filluar apo jo. Cilat mund të jenë disa barime të djatha që ti thua duhet bëhet një bashkëpunim, një marrëveshje, një bashkim? Negociatat kanë filluar, por siç edhe kanë shprehur vetë dy negociatorët, deri më tani nuk kemi asnjë gjë konkrete. Domethënë është bërë një takim dhe ka një lloj vullneti, ndërkohë që nga ana tjetër shohim që Zoti Berisha nuk është tërhequr nga qëndrimet e tij. Ai ka vijuar me ato që ai quan primar ose me takimet rreth zgjedhjeve lokale. Pra duket që në kampin e tij ose në optikën e tij nuk ka ndryshuar asnjë gjë. Nëse palët kanë vendosur të vënë në këtë model tek ti për ulën Zotit Berisha, nuk di ç'të them, por atëherë pse duhet gjithë kjo lloj qendrese dhe gjithë ky konflikt një vjeçar brenda Partisë Demokratike kur dihet që do vinte në këtë pikë. Unë mendoj që palët duhet të vijojnë të luftojnë për të qëndruar parimeve që e nisën gjithë të konflikt brenda Partisë Demokratike. Kjo është mendim personal, sepse nuk jam asnjë gjë në Partinë Demokratike, do më palët mund të kenë mendimet e tyre, po unë kështu e mendoj, do më. Dakord, po, do e kaloj pak edhe tek Hasimja. Është humbje për grupin e Zotit Alibeje, të cilët në fillim e kishin vendosur pikën e pa negociushme, një hap pas nga Zoti Berisha, si shbëri Zoti Basha, ndërkohë në këto momente diskutimi ishte kandidatët dhe nuk është më të Zoti Berisha. Pra, Zoti Berisha po amnistohet, po e quaj kështu nga Zoti Alibeje dhe nga grupi i tij. Varet se çfarë kërkojnë, çfarë kërkon se cila palë nga kjo gjë. Është e qartë që po ta shohësh nga një interes i thjeshtë një militanti brenda partisë, me i probabilitet lartë që interesit jetë relativisht klientelist, gjetja një vendi pune kur PD-ja të vinë pushtet, atë edhe që kalkulimet janë gjitha shumë pragmatiste, të më thënë, ajde të bashkojme gjithë ne që mund të mblidhemi rreth ti projektit marrjes pushtetit. Por në qëse projekti synohet që tjetër gjë, ndryshimi me rënjën Shqipërisë, gjë për cilën unë dyshoj që është një projekt serios të një pjesë e mire për tësë, dhe shqiptarëve në përgjithësi, nëse duket sikur PD-ja është problemi vetëm.
Atëherë është tjetër gjë. Unë po shikoja, po e trajtoja thjesht nga pikpamja e ngushtë e situatës, nga pikpamja e kufizuar e situatës, domethënë mundësive për bashkim. Pastaj mundësitë për të ndërtuar një parti, ndërtuar ose rindërtuar, një parti demokratike e cila të jetë vërtet përfaqësuese, të jetë mobilizuese e energjive të shoqërisë shqiptare për ndryshim. Kjo është diçka pastaj komplet tjetër dhe këtu nuk jesh asnjë presje pastaj na mirit, jemi absolutisht dakord shumë që të dy. Dhe unë nuk resht së thani dhe përsëritur këtë vazhdimisht. Dhe unë qofse PD-ja në një ditë do fitoj, nuk do të fitoj thjesht me militantët e vetë dhe njerëzit që e mbështesin, ata që i japin votën tradicionalisht për shumë e shumë vitesh. PD-ja do duhet marrin në anijen e vetë dhe gjithë elektoratin e lëvizshëm, elektoratin gri, si që quhem, madje edhe statistikisht do duhet edhe një pjesë të socialistëve që mund të jenë të demoralizuar. Do më thënë, Shqipëria nuk është vend i djathtë. Në kushte normale, shumica e popullsisë në Shqipëri anon majtas. Në kjo gjë dihet këtu vene. Edhe në 2005-ën, kur fitoj Berisha, praktikisht po t'i marrë që ti mbledhësh votat, është ardhjen pushtetesh bërë pjesërisht edhe me votat majta dhe mbi gjitha pastaj në ato vite edhe për shkak të përçarjes me disë të majtës në vetë vete. Kështu që e djatha të fitoj në Shqipëri, do duhet një super mobilizim, do duhet aqë më tepër në kushtet pastaj ku ata që janë pushtet kanë kapur të gjitha mundësit financiare, ekonomike për ndërtuar një sistem klientelist të frikshëm, përfshi dhe për të bërë presione në fakt në aspektin e votës. Kështu që është një betej e jashtëzakonshme e cila nuk fitohet thjesht me një bashkim, si që thame shumë drejt në miri mekanik, midis dy pjesëve të PD-së. PD-ja edhe në qofë se bashkohet, edhe në qofë se kthehen që të gjithë në PD, gjithë ata që kanë qenë edhe janë absolutisht të mobilizuar, do t'ishtë vetëm hapi i parë minimal i kësaj betejet madhe. Po pjesa tjetër ajo që 99% që pastaj mbetet për të bërë nga Partia Demokratike, dhe në atë aspekt nuk kemi nisur, nuk kemi ardhur akoma tek ajo ditë, domethënë edhe ta analizosh është herët, jo më ta thuash që është duke u realizuar. Na mirë. Do duhet nëse të vazhdoj arbin fal. Po s'ka gjë, përfundoj. Do duhet që Partia Demokratike në radhë partë të shndrohet në një institucion të besueshëm për njerëzit dhe jo thjesht në një alternativë ndaj Partisë Socialiste, alternativë të tipit që ajde të heqim ata të japim një shans këtyre, por do duhet të jetë vërtet super e besueshme. Do duhet që të jetë që ti mobilizojë dhe ti bashkojë elektoratin shqiptar, shumicën kuptohet, në rreth një projekti konkret të besueshëm dhe me burimet njerëzore me kandidatët e duhur. Kuptohet, nuk jemi akoma të ky moment, o jemi shumë larg këti momenti. Me gjitha të Ermal, duke ndarë të kjo përgjigjet në fund që ti dhe, a mundet një parti demokratike ti bëjt gjitha këto, por ta ketë kryetarin e saj non grata dhe të shkoj drejt fitores? Nuk më duke që e problemi kryesor të qenit non grata në rastin e Berishës. Problemi kryesor është të çështja e besueshmërisë që elektorati ka ose nuk ka tek Berisha vetë si personazh dhe tek Partia Demokratike pastaj si institucion. Kuptohet që gjithë ky sherr i madh, kjo luftë civile brenda Partisë Demokratike gjatë paktë sidomos gjatë këtyre 12 muajve të fundit ka dëmtuar akoma më tepër. Në këto moment nuk jemi aty, në këto moment thjesht jemi në pikën ku palet po përpiqen të riparojnë, të ndërtojnë një lloj strehe për të futur kokën, që për të mbrojtur nga stuhia, nga shiu, nga agjentët atmosferik, po themi kështu në mënyrë metaforike, por nuk jemi tek pjesa ku është duke u ndërtuar realisht një shtëpi nga brenda, e cila do të pozicionoj që tërheq elektoratin shqiptar. Kështu që është hapi i parë mekanik të shohim se si do të funksionojë. Do të thonë nëse PD-ja do të dalë në zgjedhje thjesht me një bashkim prapë përsërisë është shpreha shumë e saktë në mirë të një bashkim mekanik, të pandër të pa se ndërtuar mbi vlera,
do të thënë përfaqësuese, bindëse, pa i bindur njerëzit që është një alternativë, jo thjesht rotacioni rastësor aty, por e një shndrimi, e një përmbysje të thellë vlerore në shoqërinë shqiptare dhe pa burimet njerëzore që shkojnë me të, domethënë me njerëzit që do ta realizojnë këtë lloj përmbysje, atëherë është histori e kot kjo, domethënë është luftë humbur që në fillim sepse këtu elektorati i gri pjesërisht është indiferent, pjesërisht është i kapur nga miklimet dhe tundimet e pushtetit. Pjesa klienteliste pastaj bën nami, bën kërdin, administrata është rritë me 60.000 veta këto vitet e fundit, se cili ka nga 4 votat pak të në familje, po t'i bën i logarit, është e thjeshtë në Shqipëri, duhet një mrekulli për ta përmbysë rilindjen. Në mirë, ti ke mbajtur dhe qëndrimet të forta, ke patur edhe shumë shkrime. E shikon Partinë Demokratike për sëri të unifikuar në drejtimin e Zotit Berisha, një person përveç ato merita që ka në kryet PD-s më herët, por që tani ka dhe problematikën e non gratës e të tjerë. Po e qarë përse i bje të ripërsërisin vazhdimisht vetë vetën, do më thënë. Unë nuk e shoh Partinë Demokratike dhe nuk e shoh Zotin Berisha në kryet saj, do më thënë, e para. E dyta, gjithë mënyra që ka ndjekur Zoti Berisha gjatë kësaj periudhe ka qenë në gjykimin tim një mënyrë ilegjitime, do më thënë, jashtë çdo ligji, jashtë çdo strukturë, statuti partije etj. Etj. Përveç saj ai tani ka dhe barën e non gratas mbi shpinën e tij, por mbi të gjitha është ajo që tha Zoti Asimia pak më parë, do të thënë që mos u duket sikur po japim kështu të drejtë njëri tjetrit, po është një politikan, është dhe një imazh i politikani i cili nuk ka më në gjykimin tim se çfarë të sjelli në Shqipëri. Do kishte qenë më e mirë, më e udhës që ai ta kishte mbyllur tërësisht procesin në vitin 2013, gjë që nuk ndodhi, sepse edhe ato 1 milion votat e famshme të asaj periudhe në fakt janë 1 milion vota kundër modelit të tij qeverisës. Por pikërisht mbajtja e tij në lojë, mbajtja e tij në politikë, jo vetëm ti, po edhe e politikanët e tjerë, qoftë e Zotit Meta ose qoftë politikanë të kësaj të këtij kalibri, mendoj se janë një lloj tubi oksigjeni, le ta quajmë, për pushtetin e Tiranës. Shiko, nëse do të pyesim sot të gjithë njerëzit, janë të pakënaqshëm me pushtetin dhe të gjitha akuzat që bën dhe opozita, por edhe media dhe të gjitha janë akuzat që qëndrojnë, ndërkohë që nga ana tjetër këto nuk reflektohen në mbështetje për opozitën. Pse nuk reflektohen në mbështetje për opozitën? Sepse njerëzit fatkeqësisht nuk kanë shpresë te kjo opozitë dhe nuk kanë shpresë te këta njerëz. Në këtë kuptim duhet krijuar pra një lloj imazhi besim ndjellës dhe shpresëdhënës tek qytetarët shqiptar. Sigurisht që nuk mund të jepet në gjykimin tim me Zotin Berisha ose me modelin e tij, qoftë të bërit opozit, por qoftë edhe të drejtuarit të pushtetit. Kam dhe një pyetje të fundit për të dy. Si e shikoni Partinë Demokratike, po shkoj larg, në shkurt, të bashkuar apo jo? Ermal. Nga ana e numrave, nga ana e strukturës, nga ana e fraksioneve, ndoshta mund të bashkohet. Nëse pjesa tjetër mbetet për të parë, nëse pyetja nuk është thjesht a do bashkohet Partia Demokratike, e para 100% vështirë se të bashkohet, mund të jenë disa që nuk do bashkohen asnjëherë me partinë, se janë lërguar tashmë nga orbita partisë, ose janë dhe kundër këtij lloji bashkimi. Në thonjë zanë, se akoma nuk e dim a mund të quhet bashkim apo jo. Ka një pjesë tjetër pas e që mund të afrohen, e kemi pasur të raste të njerëzve që janë afruar, sidomos me pjesën e folklorës, le të themi. Por, kjo është njëra pjesë. Pas e pjesa tjetër e që mbetet për të parë pyetja madhore që e kemi që të gjithë, dhe që në shqetëson që të gjithë, dhe në fakt shumë më tepër se sa çështja e burimeve njerëzore në PD apo bashkuan me njëri tjetrin, është a do të jetë një parti frymëzuese apo jo. Këto janë dilemat e mëdha, pasi këto janë edhe problemet e mëdha. Deri në këtë moment Zoti Berisha nuk është vështirë ta imagjinosh se të jetë mjaftueshëm frymëzues për shqiptarët për të bërë prapë kryeministër. Është vështirësisht i mendueshëm si përbashkues dhe mobilizues edhe vetë për të gjithë PD-n, jo më pastaj për elektoratin në tërësi. Ndoshta unë bëjë revolucion, mos të bimë qafë, po që asë bëmë vakije dhe ndoshta arrin të ricikloj vete në perfekte.
por më duket sfidë sizifiane. Sizifiane jo, se ndoshta s'është termi i dur, po titaneske është gigante si sfidë, dhe më thënë vërtetën kam dyshimet e mia që mund t'ja dal me imazhin, reputacionin, konsumimin e gjithë këtyre viteve, dhe në fund edhe me non gratën, pavarësisht se ai është një faktor unë e shoh si shumë të parëndësishëm në gjithë histori. Amir, për ta përmbyllur? Unë mendoj që Partia Demokratike nuk mund të jetë një parti që frymëzon ose një parti që mbron interesin dhe dinjitetin e njerëzve, të vlerave të lirisë për ato për të cilat ajo është krijuar dhe të një vendi të drejtë, domethënë siç duhet të jetë Shqipëria, nëse ajo vetë brenda vetes kthehet në një organizëm që legjitimon paligjshmërinë. Për sa kohë që ajo nuk zgjidh çështjen e ligjshmërisë dhe çështjen e moralit brenda vetes, ajo nuk mund të shndërrohet në një parti që emeton ligjshmëri dhe moral tek pjesa tjetër e shoqërisë. Mirë falendërim të dyve që ishit pjesë e Studio Live, Ermal Asimi, faleminderit, Namila Paradaja, faleminderit, kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit. Tani do shkojmë në reklama, por qëndrojmë ne, do kthehemi pas pak dhe do të lidhemi me bashkinë e kryeqytetit, pasi janë marrë disa vendime të rëndësishme. Pas pak.